محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، الله جل وعلا فلندرويم بتم بريتين ديم ذا فالي كركويم دشمي سنك مريتان تادرور متدريت أسكر بس الله وتسلي أشني ذا يبتم ذا دشمي سن محمد عليه الصلاة والسلام اشتراب ذا قواري تيفون دي تندرور لازم بسمتار. Në gjumon e kaluar kemi përmendur se adhurimet të cilat Allahu Gjallahu Ala në ka udhëzuar dhe në i ka mësuar dhe ka kërkuar nga ne që ati t'i ja kushtojmë dhe ati t'i drejtojmë me to, nuk janë thjesht praktika që kryhen, nuk janë thjesht obligime që njëri u shkarkohet për tyne, nuk janë thjesht kërkesa të pakuptimta që testohet gatishmëria e nënshtrimit tonë ndaj Zotit, apo ndonjë kuptim tjetër formal apo sipërfaqësor i këtyre adhurimeve. Nuk janë vetëm kaq, po është vërtet se adhurimet janë nënshtrim ndaj Allahut, për ulen ndaj tij, janë obligime, janë detyrime kështu me radhë. Mirë, po për te i kësaj adhurime që Allahu Gjallahu Ala në ka ngarkuar me to dhe në ka udhëzuar për to, ato në vetë vetë në tyre kanë edhe udhëzime formuese, edukative dhe organizative për jetën tonë. Andaj besimtari gjatë kryes adhurimit, ai edhe zbaton një obligim dhe Allahut, ai edhe e manifeston besimit ndaj Zotit, por edhe pregaditet për jetën, edhe e organizon jetën e ti në frymën e atyre adhurimeve. Dhe si shamë për këtë kemi sill namazin, si një nga shtyrat elementare të islamit, një nga obligimet më madhore të fesë tonë, që kryet 5 herë në ditë, e që pa dyshim se ky namaz, nëse kuptohet drejt dhe zbatohet drejt, do të ketë ndikim të madhë në përmirësimin e jetës tonë. E që ne kemi shumë nevoj për faktor që e regullojnë jetën, përmirësojnë jetën, në e organizojnë jetën, në nëzirin nga kaosi, nga problemet e shumë të e të nërme që ne balafaqojnë me tonë jetën e kësaj bote. Në vazhdimësi të asaj që kam thënë në javën e kaluar, nga udhëzimet organizative për jetën tonë, që dalin nga namazë është edhe pasimi i imamit. Të ndërruzër, ne vim të në gjami dhe pavarësisht, dhe më thonë, pozitave, detyreve, që ka të që t'jemi, rritemi në saf. Pastaj, të gjithë së bashku me udhëheqin e imamit, i krym obligimet tona që kemi gjatë namazit. Vendosja e imamit, të ndërruzër, nuk është për shkak të përsisë së imamit, por është për shkak të organizimit të namazit që së bashku të kryjmë një obligim që krahas obligueshmërisë pajton zemrat tona, lidh mendjet tona, lidh trupat tonë, largon dallimet mes nesh, e shumë barira tjera që pengojnë funksionimin normal të jetës tonë. Vendosja e imamit ka rregulla. Nuk bën me dalë gjithdo kush imam, duhet me ditë kush del imam, është njëri u përkatës, i thirur për këtë qështje. Pra ndaj, kjo ne mësim edhe për qështjet e tjera jashtë gjamis. Për gjithdo profil të jetës, për gjithdo segment të jetës, ka njerëz të autorizuar, ka njerëz të thirur që duhet respektuar. Islamin e mësëm që mos të përzimin e tema, mos të përzimin e qështje, mos të përzimin e profile që nuk në atakojnë. Nuk kemi dije. E ka ndaluar Islamin që të flasim pa dije.
ma di kur nuk dim, Allahu ka thënë fes'elu ehle dhikri in kuntum la ta'lemun. Pytni ata që din për atë që ju nuk dini. Andaj paramendoni sikur në shoqërinë tonë të organizohet jeta mbi bazën e respektit të profileve, respektit të kuadrove, të vendosë çdo kush në vendin e tij që e meriton. Mos të ketë shpërfillje, mos të ketë nënçmim, përbuzje, mos të ketë demotivim të kuadrove, e që pastaj të mendojnë të shkojnë diku tjetër larg vendit dhe popullit tyre për të kërkuar të drejta që ju takojnë. Gjitha këto janë problemet tona. Prandaj duhet të dhënë çdo kujt hakun që meriton, në bazë të dijes, kontributit, përvojës që e ka. Në nënçmimet e përbuzje e kuadrove, shpërfillje e kapaciteteve tona, është pa dyshim të reguas i kaosit dhe të reguas i problemeve që janë në shoqërinë tonë. Këto duhet reguluar. Njën nga regulatorët më të rëndësishëm të këti problemi është namazi që po flasim për te. Shikoni tash në hutbë të ndruzëm. Dëgjimi i hutbës së gjumës është obligativ, është endaluar rreptësisht, madje njeriu e humb sevapin e gjumës që ka ardhur me e marr, në qoftë se nuk është i fokusuar në dëgjimin e ligjërimit të imamit. Angazhim me telefon, biseda me shokun afër, gjitha janë të ndaluara gjatë hutbës. Për çfarë arsye? Për shkak se tashmë Allahu te barekatuhu ka obliguar që një njeri që është i përcaktuar për këtë çështje të dëgjohet. Jashtë aksaj, edhe ky njeri që tashmë po flet e dëgjon dikë tjetër. Askush nuk është në pozicion që gjithmonë ligjëron, gjithmonë mëson. Nga njëri një pozicion të mësuesit e nga njëri një pozicion të nxënësit. Nga njëri jep e nga njëri merr, më rëndësia që ti je gjithmonë aktiv dhe ti je i pozicionuar aty ku duhet. Prishja e balanseve të pozicioneve dhe vendosja në vendi ku nuk të kanë është pa dyshim kaos në shoqëri dhe problematik. Përmendoni të në vëzër, sikur që një njëri rëndamt, për shembull që nuk ka lidhje me mjekësinë, të jetë një nga pjesëmarrësit kryesor në një nga operimet të komplikuara problematike. Çfarë do të thotë për pacientin? Përmendoni kur se nuk ka lidhje me rrymën të prek në tension të lartë, çfarë do të ndodhë? Prandaj, kështu është edhe me segmente të tjera të jetës. Të mësojmë të respektojmë njeriu në dishëm, ta dëgjojmë njeriu në thirrje për të folur për temat e caktuara, mos të përzimet e ku nuk na takon, nga se shkaktojmë rëmuj, debatet e panevojshme dhe zhurmë të madhe në mesin tonë. Përcaktimi imamit, falja pas imamit në mësën se duhet me ndjek të parin, duhet me dëgju të dishme, duhet me dëgju njeriu për katës, për çfarë do teme që neve na përket dhe na takon dhe na duhet. Nga udhëzimet organizative të namazit, nga aspektet që namazi rregullon jetën tonë të ndërzërtë dhe se në namaz imami kur të lidhet, çfarë bën? Lexon Kur'an. Është ndaluar rreptësisht, nuk vlen namazi nëse nuk ka Kur'an. Është obligative. Ta lexojmë surën Fatiha, pastaj të lexojmë surën e kështu me radhë. Lezimi i Kur'anit është obligativ namaz. Pse lezojmë Kur'an namaz? Qfar kërkujmë një namaz? Një namaz kërkujmë udhëzim. A da i themi i hdina siratën mustekim. Në uzon në rrugën e drejtë. Një namaz kërkujmë rrugëdalin nga problemet tona. Një namaz kërkujmë falet e mëkateve tona. Një namaz kërkujmë përmisim të jetës tonë. Largim nga vesën, nga mëkatet. Sikur se Allahu Gjallahu Ala tha inna salata tenha anil fahshai wal munkar. Namazi ju mbron dhe ju largon nga veset e këqija dhe punët e ndyta. Prandaj për gjitha këto kërkesa tona në namaz që i kemi e shumë të tjera, përgjigje për gjitha këto është kush? Kur'ani. Nga se vetëm ai duhet dëgjuar namaz dhe nuk ka lutje tjetër që lejohet të bëhet namaz në vendin ku duhet lexuar Kur'ani. Gjatë që libin në këmbët tona ku jemi. Qëfar mësimi marim nga kjo? Se sikur që namazi regulohet me Kur'an, dhe sikur që në namaz për mes Kur'anit kërkojmë udhëzimin, për mes Kur'anit kërkojmë zirën e problemeve, kjo duhet vazhduar dhe jashtë namazit. Nuk mund të imi namaz, o Zot na udhëzon në rrugën e drejtë, të kërkojmë udhëzimin me Kur'an, namaz
e kur dalim jashtë namazit, të kërkojmë udhëzim, rrugdalje, dritën, dikun tjetër, ku nuk është fjallë Allah të barë e kotala. Vesit e këqia, mëkatët e shumëta, nuk mund të largohen, nuk mund të pastrohet shoqëria, përveç se me udhëzimet e fjallës Allah të barë e kotala. Nga sa Allah u gjallë u ala thënë në Kur'an, Ela ja'lemu men khalak, e si nuk dina që ka krijuar, a ju ka krijuar, a ju dinë më smiri. Prandaj, të vazhdojmë shoqërimin tonë me Kur'anin edhe jashtë namazit, të vazhdojmë përfitimin tonë nga Kur'anin edhe jashtë namazit, që namazi të na lidhë me Kur'anin, e Kur'anit të na ndryqen jetën, e të na udhëzon rrugën e drejtë, të na organizon ditën tonë, javën tonë, të përmirëson raportet me krijuesin, raportet tona me vetë e kështu me radhë. Prandaj, leximi i Kur'anit namaz është frymëzim për neve, është vetëdijsim për neve që të vazhdojmë këtë raport të ngushtë me këtë libër të pa alternativ. Edhe jashtë namazit tonë. Kemi nevojë të kthehemi shumë Kur'anit të Allahut, ta lexojmë, ta kuptojmë, të dëgjojmë komentet e këtij libri të bekuar këtë libër fisnik. Nga udhëzimet tjera të namazit të ndruhur, gjithashtu që duhet përfituar, duhet të maksimalizojmë përfitimin tonë nga fjala e Allahut dhe nga adhurimi ndaj Allahut xhallahu ala. Në këtë rast, nga namazi është se për të qenë namazi në rregull duhet zbatuar rregullat. Ka kushte. Ka kushte namazi. Nuk mundesh më u fal çysh dush. Nga kushte namazi është rregullat e namazit është sigurisht e kemi përmend abdesi. Është kthimi ka kibla. Është tesha. Të ndërlozër, është obligim që të mbulohet pjesa e caktuar e trupit. Nuk lejohet të duket dhe një pjesë e trupit në kofshën e njeriut, që nga kërthiza e deri në gjunjt e tij, është e ndaluar namaz me u duk diçka. Po dhe jashtë namazit, nëse namaz duket diçka nga kjo namaz nuk ka rregull, ka rregulla. Nuk mund të marrë veshën që çdush namaz. Duhet të ka kibla, qëndrimin e këmbë, rukuja, sejdja, ka rregulla. Prandaj namazi me rregulla mëson jetën me rregulla. Edhe jeta ka rregulla. Allahu xhallahu ka vendosur ligjin këtë dunjë, të cilat funksionojnë dhe zbatojnë mbi ne. Nëse nuk i respektojmë këto ligje, jeta vështirësohet dhe komplikohet. Nga ligjit Allahu xhallahu në këtë dunjë, nga rregulla që duhet kuptuar është se shpërblimi është në bazë të punës, zë llojit të punës. Ke bo mirë, ti më gjet mirë. Ke bo keq, ki me gjithë keq, regull. Qfa do që ke mbil, ki me kor, është regull. Nuk mundesh të jesh për tacë, e t'jesh në gjumë, e të përtesh pastaj dituri. Nuk vija jo kështo, të. Ka regull a njëtë. Allahu xhallahu ka bërë ushqimin halal, regull, për jetë mirë bashkëshortore, për jetë mirë familjare, për jetë mirë shoqërore. Harami prish raportet, është regull. Është rregull. Zilia i djeg punë të mira dhe kput raport mes njerëzve, është rregull. E rregullat shumë të jetës, që duhet të mësojmë rregullat e jetës, sikur që i mësojmë rregullat e komunikacionit. Ti një kerë me i gra në qytet, sa rregullat du të mi ditë? Nësë nuk i dinë përplasësh, e që është del një jetë pa i ditë rregullat, sa ra përplasëm i një me jetën, nuk i dim rregullat, du të mi ditë komunal, ku me vazhdu, ku me u këthy, ku me dhonë shaja. Ka regula jeta, ka vendosë Allah u gjellohja regula, regula për raporte, regula për jetë bashkërtore, regula për raporte pritnore, regula për edukat, regula për komunikim, qështë me komuniku me njëri tjetërin? Nga se prishit komunikimi, andaj namazi me regula, në mësën dhe në organizën jetën me regula, jo jetë kaotike, jo jetë pa planifikim, pa regula. Duke thyrë rregulla vazhdimisht e të presim pastaj të mira. Nuk ka mundësi, e pa mundshme është, e pa mundshme është. Shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me gjithë vlerën që e patën në betejën e Uhudit, thyrën rregullin. Ju tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mos lëvizni nga kodra. Mos lëvizni, është rregull me dëgjuar. Nuk e dëgjuan lëvizën, çfarë ndodhi? Pa të pasoja. Humbën betejën. U plagos pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pa e të mësojmë të respektojmë rregullat. Rregullat e gjitha fushat, rregull ka. Ta rregullojmë vendin, ta rregullojmë jetën, ta rregullojmë qytetin. Të zbatojmë rregullat ndërmë që janë vendosur për të mirën e njerëzve. Kush na mëson të respektojmë rregullat? Namazi.
Ai që falet është më i thirrur me respektu rregullat. Për të qenë shëm për këtë çështje në çdo aspekt. Prandaj të ndrojë vëzër, jeta nuk është kast, jeta nuk është rastësi, jeta nuk është lotari. Jo, jeta nuk është bigjaz, jeta nuk është komor. Jeta nuk është sa për ta jetuar, jo. Jeta është mundësi, është shans, është begati, ka rregulla. Nëse i zbaton kënaqësh në dunja, jeton i lumtur, po dhe i shpërblyer ditën e takimit me Allahun xhalla xhelalu. Allahu na udhëzon në rrugën e drejtë. Allahu bëf që të na prinë njerëz të duhur të mirë në çdo fushë dhe kudo qofsh. Allahu xhalla xhelalu na i pastron zemrat tona, gjuhën tona, mendjet tona. Na mundson të jetojmë me rregulla, të ketë rregull familjet tona, të ketë rregull xhamit tona, të ketë rregull shtëpitë tona, në institucionet tona, në shkollat tona, kudo qofshim, të ketë rregull, të ketë disiplinë, të ketë edukat që tregon thellësinë e kuptimit të besimit ton dhe ndikimin e adhurimeve tona në jetën tonë në përgjithësi. Kërkoni falen nga Allahu, nga sa Allah është falës, dhe është mëshirues, a kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا تدروه وزر نمازي أشتى مدورتيت نياظرين شم إباصر شم إبقات ما أذزيمة أدوكاتيفة ما مسيمة أورغانيزاتيفة ما باسترين پر شبيرتين پر زامرن پر مانديان. Namazi është një universitet në vete që me të vërtet ka njëriju me javë e me javë që farë fletë për namazin. Për ndaj edhe shtyllë e islamit, është obligimi më madhor praktik në islam që duhet kujdesur shumë për te. Është qështja e parë që kena me u pyt për te ditën e gjykimit të kallahu gjellera pas besimit në Allahun. Muhammedi sallallasan në momentet e vdekjes duke edhe në shpirt nga porosit e fundit e shte. Namazi, namazi, na porrit që të falemi. Për ne është i rëndësishëm, është i domosdoshëm. Dhe sot që flasim për te ka çka thua. Dua ta përmbylli këtë hutbe me pjesën përfundimtare të namazit. Cëla është pjesa përmbyllëse e namazit? Me çka dalim nga namazini? Me selam. Dhënia e selamit. Dhënia e selamit, nuk mund është me dalë me tjetër shprejhje, për është me selam aleikum wa rahmatullah. Shprejhja e paqës, shprejhja e dashamirësis, shprejhja e dashuris, që ka të hinë namaz me dashuri e me respekt, hinë me përkushtim, dhe delë me fjallët e fundit, duke ja dëshiruar ati që është në të djathë dhe në të majtën tënë dhe anash e për para, duke dëshiruar gjithë të mirë, duke ja dasht atë që ja dënë vetës tënde. Prandaj, nga udhëzimet edukative dhe organizative të namazit është, se namazit e pregadit besimtarin që pas namazit, kur del në punë të përditshme, kur del në angazhimet e ti jetësore, të jetë person paqësor, jo konfliktuaz, të jetë person tolerant, e ju ngarkuar dhe temperament, të jetë njëri dashamirës e ju ziliqar, të jetë bujare jo lakmiqar, të jetë njëri që afron e jo që largon, të jetë ai që pajton e jo që përçan. Gjitha këtu i bartë me vete shumë të tjera, porosia e asaj që thua ti, Esselamu Aleikum wa Rahmatullah. Ja të shënë dikujt pacën pej Zotit, mshirën Allahu Gjellë Gjellalu, bereqetin Allahu Gjellë Gjellalu. Prandaj të nërgozër, ne duhet të shprejhje t'i kthejmë një edukatë, ne duhet të shpejt i kthejmë në mësime në shkollë, ju tjenë thënje rutinore, sa për t'i thënë, sa për të përfundu namazin, sa për t'a kryja që kemi obligim dhe kaqë dhe përfundoj ju. Ati që kemi të djathë në kërë thuë, salamu aleikum, a din që ka i thua ti? Nuk është tjeshtë, si kur se kemi përmenë, edhe jashtë namazin kërë thime, salamu aleikum. Nuk është tjeshtë përshëndet që mund të zavendësohet me fjallën mirë dita, ditën e mirë. Dhe pse këto shprehje duhet thënë, mirë dita, ditën e mirë, këto e shprehje tona, pa tjetër përshëndetje, por selami është i posaçëm, duhet këtë selam, pastaj tjera pas ti, pse? Selami nuk është përshëndetje, përshëndetje është mirë dita, përshëndetje është të ngjatjeta, këto e më përshëndetje, e përshëndet diken,
E selami qka është? Selami është lutje. Selami është tërguas se qfa raporte dëmi pas me dikanti. Ta dua qdo të mirë. Dua pache me ty, nuk dua konflikt, nuk dua probleme me ty. Prandaj në mësa që timi njerëz, individ, patësor, tolerant, mirë kuptushum, dashamirës e bujarë, jo ziliqarë, jo me ngarkesa, jo me keçkuptime, jo me paragjukime. Prandoni, veç këtë dimenzën i namazit, sa probleme eliminën nga shoqëria jonë, sa kaosën e largon, sa bukur e organizon raportin tonë me zvete, sa bukur i largon problemet e shumëta që fatkeqësisht janë pasojë e paragjykimeve, ngarkesave, nxitimeve, ngutjeve, hapave të shpejtë ndërmarrë në afekt që pastaj bin pishmoni, sikur të ishte selami pjesë e jetës tonë, do të ishte më ndryshe. Allah na dhash paqe me Zotin tonë fillimisht. Allah na dhash raport mira me Zotin tonë. Pastaj bëftë Allah që të mbreton paqe edhe mes nesh në familjet tona, në shoqërinë tonë, fëmijësinë tonë, po edhe njerëzimin barë. Nësë Allah në manuar që shumë nga këto luftat të pakuptim ta, këto vrasit civilësh, gjakderdhe e pakuptim, shkatrim pasurish, e shumë të tira nga dëme që pojshojmë, Allahu Gjellewala në mundësof që të shumë të kundërta, të shumë mirëkuptimin, të shumë bashkunimin, të shumë organizimin njerëzor për të mirë njerëzimit, kundër të këshirët shumë ta që në rrezikojnë. Nga se kështu punojnë krijesat e Allahut, që e kanë kuptuar jetën dhe kanë kuptuar rëndësinë e jetës dhe vlerën e njeriu. Nëse besimtarë kemi shkollën tonë, e kemi udhëzimet tona, ndaj duhet të jemi shembull për këtë. Gjithë ato që përmenda, dhe në përmbyllje me këtë mesazhin e paqes, mirëkuptimit, dashamirësisë, bujarisë e shumë e shumë të tjera. Allahu na ruajt nga çfarëdo fatkeqësie që e rënën lirin dhe paqen që e kemi. Allahu në dhash begatin dunja, mirëqenjen këtë bot dhe siguri e shpërblemi e shpëtim në botën tjetër. Allahu në ruajt nga gjdo keqadashës, nga gjdo ziliqar, nga gjdo i lig i cili nuk mendon për të mirë, për mendon për të keq. Në ruajt Allahu nga mendimet e nga veprimet e ti të këqija. Allahu në bëf nga ta që duhen për hirtë të ti, ndihmojnë e përkrahen, i shëroft Allahu të smuri tanë, i ndihmoftë Allahu çdo kujt që përpjeket e munduat për të mirë, e në bëftë Allahu për krahas të njerëzve të mirë, dhe i mëshiroftë Allahu të vdekurit tanë, e në mëshiroftë edhe neve kur të bëjmë i si ata në bashkovë zbashku me ta në gjennet. Inna Allahe wa melaiketu i salluna në nëbi. Ja e juhe lëdhine amenu, sallu aleyhi wa sallimu të slima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله الله محمد رسول الله